E pse këto sjellje masi dole jashtë, po më intereson. E sa ke mrena si ke pas? Se e di unë si i kam gjetur ata dy prindrit e mi jashtë, edhe se si e kam parë veten time kur kam dalë nga kjo shpi. E po, e po, bravo, robe fjalë të mia. Dhe mjaft më me jashtin. E ke pa veten jashtë që s'ke dalë dhe më hakmerr mu. Vetëm për veten time, me u knaq dhe me dalë nga kjo shpi si ditën kur hyra. Yes, o zot. Kaq, nuk kam punë me ty. A e the? Nuk kam punë me ty. E ke pa veten tha që jam dalë jashtë. E kom dit, pa I kam lënë zotin gjithave. Kaq, nuk merrem me ty. As me askënd. As me askënd në jetë. As me ty, as me askënd. Zotin, kaq, nuk kam punë me ty. Gjesti, nuk kam punë me ty. Mjaft më Gjesti, u zgjove nga gjumi. A u zgjove nga gjumi? A u zgjove nga gjumi? U zgjove. A u zgjove? Sa s'të mo? Paçi, mos më fol më. Mos më fol më. O Zot. Më lër të qetë. O Allah faleminderit. O Zot. Më lër të qetë. O Zot. Zot, okej, o është normal ky çun. Është normal ky çun. Është normal ky djalë. A je normal o zotri? Deshta më ta nxjerr çto. A je normal o zotri? A je normal? Shyqyr që e tha me gojë tone, o Zot. Më lër të qetë mor zotri. Po, a pse që e tha me gojë tone? Po boll mor Gjesti. A pse që ke pa veten jashtë? O Gjesti, a ke limite? Edhe jo ardhë me më A ke limite? Nuk po të flas fare që kur kam hyrë. Po të ikën truri. Zemër. Po të ikën truri. Po m'ik truri që s'ke fol? Po. Unë vetë kom thonë që du më të jap kohën e lirë. Jo, jo, s'ma jep do ti kohën. Pasha Allah Nuk du të flas fare. Po që i të fol e jegli tako. Ja që do të flasësh Po që i të fol e jegli tako. Mu po m'ik truni që s'po fol ti. Kur kërkon të flasësh me mua, këtu do të arrish. Po unë vetë më të kom thonë që du me të fol. Du me të lënë të lirë. Stop it, mos u merr më me mua. Mos u merr më, më lër të qetë. Më lër të qetë. Po në rregull de, në rregull. Po të kërkoj vetëm.